Qytetarët që janë shkaktarët kryesor për përhapjen e zjarreve në vend, thot njëri i parë i qendrës për menaxhim me kriza, Stojan Qiangjellov. Ai thotë se banorët gjatë vozitjes hudhin në bishtë të cigares, ndërsa një pjesë e buqëve djegin kashën e me këtë edhe shkaktohen zjarre. Një pjesë e vogël e buqëve janë të pandërgjeshëm, të cilët e djegin kashtën dhe në këtë mënyrë shkaktojnë zjarre. Një pjesë e qytetarëve hudhin cigare nga veturat e tyre me çka fillon të digjet të bari i thatë rreth rrugës, dhe në këtë mënyrë zjarri përhapet në mënyrë të shpejtë. Angelov thotë se janë djegur dy shtëpi të vjetra por funksional, dhe dy hapësira në Bellako, si dhe një shtëpi vjetër e braktisur në fshatin Rugjenc. Ndërsa mbrëm ka pasu zjarr të madh edhe në pjesën e Likovës. Zjarr serios kishte në Vaksincë dhe Lojan. Në territorin e Lojan janë djegur rreth 70 hektar tokë bujqësore. Në Bellakovc u djegën dy shtëpi të pabanuara, por funksionale, të cilët janë shfryzuar si shtëpi vikendi, ndërsa në fshat tjetër u doqë një shtëpi e vjetër e pabanuar. Deri më tani janë djegur mbi 100 hektar tokë pjellore, ka dhe pyet të shkateruar. Se sa ka dëmen nga zjarri i shkaktuar ende nuk dihet. Ato do të kalkulojnë nga pyet nacionale.